Të shtunën Tirana do kërkoj të rikthehet te fitoret në Super League pas disfatës me Kuksin që i shkaktoi humbjen e parë në kampionat. Për Bardheblu gjithsesi nuk do të jetë as pak e thjesht, pasi Skënderbeu që renditet i parafundit ka zhvilluar paraqitje pozitive në javët e fundit. Skënderbeu dihet domethënë ka javët e fundit është paraqitur mirë me kundërshtarët që ka luajtur, por ne vim nga një humbje me Kuksin, kështu që besoj që do japim maksimumin për të marrë 3 pikët për të vazhduar rrugtimin tonë. Po ti marrësh, gjitha ekipet janë kundërshtar të fortë dhe ne mundohemi të marrim gjithë ekipet seriozisht dhe të japim maksimumin. Ndërkohë në kampin korçar shpresojnë të vazhdojnë paraqitjet pozitive, ndërsa për këtë trajneri Memeli kishte një kërkesë. Të kishim qytetarët e Korçës dhe tifozët e saj të Skënderbeut sa më të shumë në skallët e stadiumit për të përmbushur atmosferën dhe për të dhënë një spunto më tepër lojtarëve, sepse mos harojmë gjithmonë të mbushen në skallët e stadiumeve tifozërisë është një lojtari 12 dhe një shtyrëse jashtëzakonshme për lojtarët për maksimumin e fundit. Ndeshja tjetër e ditës së shtunë luhet në shkodër mes Vllaznisë dhe Laçit, ndërsa dy ndeshjet e tjera të javës së 10 të Superligës luhen të dielën. Dinamo do të presë Kastriotin, ndërsa Kuksi Egnatian.